për Orhan Ismailin janë që të marrë vendin e dytë. Pra, vendi po Harullah Qeku, vendi i dytë Orhan Ismaili, vendi i tretë Ibrahim Rama. Mirë po, të dy qëndrojnë brenda marrës gabimit. Sidomos vendi i dytë dhe i tretë qëndrojnë brenda marrës së gabimit, sipas teja, po. Po, sipas me, në anën tjetër si thash, jam duke bërë një çfarë themi? Një projekcion? Si ta them shqip? Projekcion? Jo, një shtrirje favorite sa i përket projekcionit të votës Harullah Qeku për shkak të pjesëmarrjes ulët, domethënë. Qartë. Sigurajoj sa më shumë njerëz që shkojnë votën pikam që të kemë statistika më precise, por sido që të jetë. Gara është megjithatë e hapur. Unë mendoj se që kanë shkruar në Facebook, tani më ka ndryshuar pak këto analizat e fundit, mendoj që probabiliteti që të jetë Harullah Qeku i pari dhe ose Orhan Ismaili ose për Ibrahim Rama i dyti është dikun të 85%, e cila ndahet 45% në favor të Orhan Ismailit dhe 40% në favor të Ibrahim Ramës. Ndërsa ekziston probabiliteti diku 15-20% që ose mund të dalë i pari për Ibrahim Rama dhe Harullah Qeku të dalë vendin e tretë, ose Harullah Qeku të dalë vendin e dytë. Domethënë ekziston probabiliteti 5-10% që Harullah Qeku mund mos kalojë balotazh, që më duket pak e palogjikshme në nivel, le të themi kështu, disponimit në baza të vërejshmërisë përditshme, mirë po, nëse mund të themi që numrat nuk rren, probabiliteti siç thash është diku 10% që Harullah Qeku mund mos kalojë provën. Ju keni bërë një parashikim të themi interesant, natyrisht edhe në matë të tjera të trendit që kam parë për afërsisht është njëjta, por ajo çfarë duket është që gara të dielën do të jetë e çmendur, sepse nuk është ndonjëri pi kandidatëve ka bërë shkëputje të madhe, ta themi kështu, me kundër kandidatë të tjerë. Që them drejtën, unë arsyeja pse s'jemi angazhuar më herët, është sepse nuk kam besuar që gara është kaq e afërt, kam menduar, po them sinqerisht që Orhan Ismaili gjithsesi nuk ka arrijë balotazhin, në fakt edhe kam dhënë një pas që me siguri ka shumë çaste që ta humb. Kam menduar që gara do të jetë Harullah Qeku me Ibrahim Ramën në balotazh, por kur filluam të marrim kanat e